Ndryshe nga vite më parë kur 1 maj konsideroi si një ditë feste, një grup qytetarësh dolën në protestë sot në Tiranë, në ditën ndërkombëtare të punëtorëve. Ndonse të pak në numër me pankarta në duar, protestuesit kanë marshuar nga Sheshi Skënderbej drejt kryeministrisë. Punë më të mirë dhe pagë më të lartë. Ky ishte slogani kryesor që ata mbanin në duar, duke i bërë thirrje qeverisë për rritjen e standardit të jetesës, në mënyrë që qytetarët të përballojnë shpenzimet, sidomos në një kohë krize si kjo e kësaj periudhe. Protestuesit i quajnë të pamjaftueshme masat e marra nga qeveria për menaxhimin e krizës. Një përpjestarve të tubimit tha se paga minimale në Shqipëri duhet të bëhet 430.000 lekë të vjetra. Pasi me këtë paga kaq të ulta, njerëzit nuk përballojnë as minimumin jetik. Që të rritet paga minimale, duhet ta njoftë qytetarët si qenie njerëzore dhe t'i garantoj 180.000 lekë të vjetra në muaj minimum jetik nëse ai është i papunë. Tritët paga minimale s'paku deri në 430.000 lekë vjetra në muaj. Me qera, me ujë, me drita, vetëm qeraja është 150. Shqipërisë në reale, realisht i ka shkuar thika në kockë. Kjo është edhe thuhet kështu sepse në të vërtet, Shqipëria reale është një vend ku shpesh herë mbietesa ose më saktë dritaret e mbietesës njerëzore ngushtohen më shumë se ato të burgut. Protesta e zhvilluar sot në bulevardin kryesor të Tiranës në ditën e 1 majit është ndër të pakta raste kur për ditën e punëtorëve kërkojnë të drejtat e punës dhe paga më të mira. E trashëguar si një fest nga regjimi komunist për shumë vite edhe gjatë demokracisë, në 1 maj qytetarët masivisht organizonin festime dhe piknik. Dita ndërkombëtare e punëtorëve lindi gjatë lëvizjeve sindikaliste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fundin e shekullit 19, ku punëtorët kërkuan ditë pune tetorë, më shumë të drejta, liri dhe kushte më të mira pune. Kjo lëvizje më pas u përqafua edhe në Europë dhe në Kanada, e ku vazhdimisht vit pas viti është përkujtuar me protesta.